Ka arë ky qeni në pushtet, ky e shkatroi Kosovën, zgjedhje tine kush e jep mu. Por vetëm ato që kanë gjakt Serbit, ja japin. Ramush Haradinaj, Fatmir Limaj, çfarë mendimi ki? Po çka ki mendimi është i kjartë e motër, ata ta kanë shliru vendit. E kanë tregu vetën edhe më herët janë bërë ato autostrada. I mojnë mend 248 shkolla janë rregulluar. Nuk di sa qerdhe s'di me t'i tregu tash. Nuk di sa ambulanta e. Ata kanë qenë me mishe me shpirt, Ramushi ka dhënë 3 vllazë në luftë, Lima gjithashtu kanë dhënë familje. Përshëndetje, apo më tregon çfarë mendimi ki për djemt që pelshojnë vendin tonë, po dalin jashtë vendit? Unë kam pas mendim shumë të keq përpara, pasi u kthym prej luftës, ju thësha nxënësve të mi, mos e lishoni Kosovën, mësoni se Kosova ka më bo Kaliforni. Edhe tash kur më takojnë, që të në rrugë prof, ku mbet që e Kalifornia jote. Për ju thamë nuk e dita se në pushtet do të vijavët. Ka arë ky qeni, në pushtet ky e shkatroi Kosovën. Të me thonë nuk je i kënaqur me qeverin Kurti. Unë se di dikush kush është i kënaqur, por vetëm ata që kanë prejardhje serbe, që e votojnë, ata janë të kënaqur. Shqiqoni, është shumë interesant, njerëzit nuk din me logjiku. Ndalu dhe mira, në ndodhi kjo në Mitrovicë. Kytë nesrit mas nesrit po shkon me sfeqlën aty. Ku shkohet në një vend të tillë, po bu ekspertiza, a ka mina, a ka diçka, apo s'ka diçka. Po kjo e kanë vesh, kanë i elek edhe po shkojnë. Pse? Protagonist kryesor janë këta vetë. E kanë bo me Vučićin për shkak që të në zgjedhje. Ti po mendon që Albin Kurti po bashkëpunon me... Ashtë të vërteta ja 100%, se kush po thot që jo. E kur ka ndet me qikën e Zoran Sokolovicit edhe tash e ka mesën, gru shakapi atyne. Unë s'di ju trita, po mendoni heqa, po shqipni heqa jo. A nuk po shqiqoni mazgardi, veç hajt për para se mirë. A ke mendu që kur të hen Albin Kurti në qeveri ka me punu diçka? Kam mendu për para. A ke votu? Unë ja kur se kom votu. As që më shkon menja me votu. Unë kam mendu se unë kam njofë si nxënës, se kinë na imprashe ka kry, e kam njofë si nxënës që ka qenë nxënës i mirë, dhe kam pas shpresa. Mirë po me burgosjen, kur është bon, edhe aqe që u liru prej burgut, i vetëmi kjo është liru e kështu për shkak Zoran Sokolovicit, se me vajzën e ti ka shku, atëhere mua kam hek dyshime. Atëhere kam pas se kjo është i zhytën, thellë si kur tash që janë korupcion, kjo atëhere ka qenë i zhytën kundër shtetit Kosovës. Kjo, po se di, unë duhet të ndalën edhe të mendone, për shumë se ka pranu kur Republikën, pavarësin, se ka pranu flamurin, kur gjosh e ka qenë shqiptare deri më sot kjo s'ka pranu. Ta është delve sa përsi e faqe, do që si luda, që sa i Bajqinovë, si ata luda janë ato total. Apo këpton se s'din me logjiku, a ki pa para dite e jep një deklarat kështu, mas dite kthejet kundër Kurtit, sa i s'din shka me ndonë. Ka të tillë, apo këpton. Aty janë mbi 60% janë me origjinë krejt. A mendon që ka me fitu prap zgjedhjet? Kush? Kjo? Kurti. Po, si t'i fitoj e krejt atëherë edhe na plesht mi marë mistrajcët edhe shkojnë. Leja këtë në të vjenë me Serbia në të bashkëpunoj. Shpar zgjedhje, po zgjedhje tine kush e jep mu. Por vetëm ato që kanë gjakt Serbit, edhe ata që e ndinë vetën Serb, ja japin kurse që i kanë nonët e babët e një pjesë të tyne që ashtu kanë metë Serb, origjinë kanë. Kush mendon që kam i fitu tash zgjedhjet? Me kush kishe pas qefti? Po jo, tash dihet të opozita e kanë tregu vetën edhe më herët. Tani këta pse po thirrën ata se opozita ka vjedhë dhe ka bo. Kush e boni atë ndërtim? Për shembull në kohën e ashim tha që janë bo ato autostrada. I mojnë mend 248 shkolla janë rregulluar. Nuk di sa qerdhe s'di me t'i tregu tash. Nuk di sa ambulanta e mjekësisë janë rregulluar. E çfarë mendimi ki për këta në hak që po gjykohen? A mendon që kanë me u liru? Ato gjithsesi kanë me u liru, sa e po shihet. Për deklaratën e fundit, për akuzat e fundit që ja bënën Hashim Thaçit. Po këtë deklaratat vinë për këtyne. Prej kësajne
Po vjen keq kjo, pa i të shkoni sufi gjallë, po të ka dhe këtë ke shkatru automatik, bombi kishtë ndu në barë kësajnë. Po kja është se nonën e ka boshnjake, diçka, serbofile është kryesor. Se ashtu i sufi kohën e fundit ka mbet, i tilla u dash më martu me një. Ramush Haradinaj, Fatmir Limaj, çfarë mendimi ki? Po çka ki mendimi është i qartë e motër, ata ta kanë shliru vendin. Ata kanë qenë me mishe me shpirt, Ramushi ka dhënë 3 vllazë në luftë. Lima gjithashtu kanë dhënë familje, kanë dhënë Nëse kejta. Fatmir Limaj, a kish punu për vendin tu? Sigurisht ai Fatmiri ka punu me Hashimin që ato autostrada ato i ka bu. Krit këta, kush do kohë për opozitës, ne dvin, edhe LDK-ja, edhe këta po, unë besoj se bashkëpunojnë këta dhe në fund kanë me marrë qeverin me nxerr, jo veç për qeverin, se kanë çështjen e interesit të vet, po e kanë çështjen e interesit Kosovës, se Kosova kapitulloi motë. Kapitulloi me kaketat, nuk kemi kurfar ndjenja kombëtare tash momentalisht që të paraqet shoqin e Fail Bajqinovësit edhe do qjerë që janë aty, shka i njofë se unë ti njofë me rroj krejt javë di origjinën kaka. Të janë plotësi fila. Ku janë kone ato në kohët luftës? Ku janë kone ato? I kanë pas ka disa vjetë kanë mujtë me ka pushkën, po si Albin Kuçka kanë ikë edhe ata. Unë jam preshevar, jam pjesëtar i luftës, jam i burgosën politik, për gjithë shka jam i gatshëm. Sa dhe roki pushkën, edhe ku atë krise, këta të vetë vendosis kam i qitë për para. E në ta të regojnë vetën, këta ti shofë qëfar janë. A mendon që kishin luftu? Kush këta? Këta ikin hala pa kris mirë, bashkë me këtë në Beograd e pret helikopteri, bilin në Bojanov, sa që në ta e pret i gatshëm kur cilën ditë po ikë. Për këti po prit diçka. Po s'ka kja motër, s'ka kja roj kombëtare nuk ka. As njerëzore se mo le kombëtare. Se ki do sërb, vdy ju a lexoni, unë lexoj do historian sërb, për shumë se unë vetë jam historian, shof realitetin e paraqesin popullit shqiptar. Ky as, ma betë se ato sërbët e këshin. Që këta vetëm tash me të holla, mujnë me fitu këto zgjedhjet. Unë e kom prit që po del Leshkuqi Kuçleshi kja, që pa të emni, që dul për vetë vendosjes, Hakia Bazi. Hakia Bazi në zgjedhjet e më pashme me që këtë Albin Kurtin kanë marë pare prej Serbijës me thesin Kraleo. Mirë pa Hakia s'po del sigurisht se i ka durët e përlyme se ka marë edhe aj, edhe i runë tash që ato pare për me marë votet e veta. Këta vetë qashtu Serbia lëshon tash pare. Tash kush doni më pasuru, mundeni me shku të aj me marë, edhe i pjani votën. Si doni më pare me marë. Lirisht ata, për ju garantoj me qka doni. Fili vend s'ka në Kosovë, dita ditës. Faleminderit shumë për Ju përshëndes.